6 të vdekur dhe 127 infektuar të rinj nga koronavirusi, ndërsa ekspertët ngrenë dyshime për besueshmërinë e testeve që po bëhen tek privat. Arrestohen vrasit e taksistit 71 vjeçar në Tiranë. Autorët pranojnë krimin e rënd dhe thonë se moshuari u kishte ngacmuar gratë e familjes. Shtetet e Bashkuara të Amerikës presin njohje reciproke nga dialogu Kosovë-Serbi. Shkëmbimi I territoreve nuk I shërben këtij procesi. Përshëndetje të gjithëve, do jemi së bashku me lajmet qendrore këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Filloj më herë me zhvillimet kryesore të ditës së deri në këto momente. Ashtu si dhe një ditë më parë, edhe kjo ente shënoi 6 viktima nga koronavirusi. Testimet konfirmuan po ashtu pozitiv 127 qytetarë, pjesa më e madhe të cilëve janë në Tiranë. Ndërkohë në dy spitale, numri të shtruarve është 119, prej të cilëve 22 janë në terapi intensive. Rëndohet sërish bilanci I të prekurve nga koronavirusi në Shqipëri. Gjatë 24 orëve të fundit, raportohen për 127 persona të konfirmuar pozitiv me COVID-19, ndërsa 6 persona të tjerë kanë ndërruar jetë. Sipas Institutit të Shëndetësisë Publike, janë kryer 531 testime, ku Tirana vijon të mbajë numrin më të lartë të infektuarve. Gjatë 24 orëve të fundit, janë kryer 531 testime dhe janë konfirmuar 127 persona me COVID-19. Shpërndarja gjeografike e rasteve në nivel kombëtar vijon me 36 raste në Tiranë, 28 në Kruj, 15 raste në Durrës, 8 raste në Has, 5 në Kukës, 4 në Fier, nga 3 raste Shkodër, Korçë, Elbasan, Vlorë, Gjirokastër, 2 raste Lezh, Përmet, Klos, Shijak, Finiq, nga një rast në Kurbin, Lushnje, Berat, Tepelen, Kolonjë dhe Malësie Madhe. Sa I takon personave të shtruar tek spitalet COVID, situata duke së është agravuar. Në total janë hospitalizuar 119 pacient, ku 22 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa 4 gjenden në intubim. Aktualisht në spitalin Shefqet Ndroqi dhe spitalin infektiv, po trajtohen 119 pacient të konfirmuar me COVID-19, 22 pacient janë në terapi intensive dhe 4 raste janë të intubuar. Po ashtu në dy spitalet, COVID-1 dhe COVID-2, përveç pacientve të konfirmuar pozitiv COVID-19, po vijojnë të marrin trajtim dhe pacientë të dyshuar të cilët po trajtohen si pas protokolleve të përcaktuara. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar edhe 32 qytetarë, duke e çuar numrin e të shëruarve në 3155. Që nga fillimi I pandemisë, Shqipëria ka shënuar 6016 raste pozitive dhe 188 viktima. Ndërkohë prej 2 javësh analizat serologjike dhe tamponët po bëhen edhe në privat, por deri më sot nuk ka asnjë të dhënë zyrtare mbi numrin e tyre dhe rastet e konfirmuara pozitive. Ekspertët vërejnë se ky vendim krijon hapësira për abuzime duke vënë në pikpyetje cilësinë e testeve. Liberalizimi I testeve serologjike dhe tamponëve në laboratoret privat duket se ka çorientuar qytetarët dhe ka lënë shtegje për hapësira abuzimi. Kështu shprehet mjeku imunolog Erion Dasho, I cili thotë se besueshmëria e testeve ngre shumë pikpyetje. Në qoftë se sektori privat lihet të testojë I pa kontrolluar, lihet të testojë me teste të cilat nuk deklarojnë origjinën e prodhimit, nuk deklarojnë vendet europiane ku këto teste aplikohen, nuk bëjnë transparent ose çmimin e blerjes ose margjet e fitimit, në këto raste më tepër se ndihëm për kontrollin e epidemisë është ndihëm që strukturat caktuar, qoftë në sektorin privat, qoftë në atë publik, të mbushin xhepat me ca pare më tepër në kurrizë të fatkeqësisë së qytetarëve shqiptar. Fatkeqësisht, sistemi ynë shëndetësor ka treguar prej kohësh që nuk ka një harmonizim siç duhet midis sistemit shëndetësor publik dhe atij privat. Dasho gjithashtu thekson faktin se tendenca e institucioneve shëndetësore për të fshehur shifrat la hapësira dyshimi për numrin e saktë të infektuarve nga SARS-CoV-2. Ne kemi një transparencë e cila lë shumë për të dëshiruar. Ne na jepet një informacion shumë I cunguar një herë në ditë nga Ministria e Shëndetësisë. Ka një tendencë për fshehjen e numrave dhe të
statistikave, se sa për të krijuar transparencë dhe për të patur një komunikim transparent. Lidhur me numrin e saktë të testeve serologjike dhe tamponeve të kryer në laboratorët privat, Ministria e Shëndetësisë e kontaktuar disa herë nga Vizion Plus, nuk pranon të jap shpjegime lidhur me këtë interes të qytetarëve. Ndërkohë, 1000 qytetarë të infektuar nga COVID-19 po ndiqen nga mjekët e familjes sipas protokolleve të përcaktuara, thot qeveria. Ministria e Shëndetësisë bën të ditur se mjekët e familjes po ndjekin nga afër të gjithë pacientët e diagnostikuar me koronavirus që ndodhen në shtëpi me simptoma të lehta. Mësohet se janë mbi 1600 mjek të angazhuar në të gjithë vendin, ndërsa qytetarë të infektuar janë mbi 2500 raste aktive. Gjysma e tyre janë me simptoma të lehta. Duke parë rastet e shtuara kohët e fundit, qeveria thotë se ka bërë gati edhe spitalin COVID-3 dhe COVID-4. Ndryshe, mendon Partia Demokratike, e cila e quan të dështuar luftën e qeverisë kundër koronavirusit si pas opozitës, Rama nuk ka sjell asgjë të re në strategjinë e testimeve të pakta. Përgjigjësi i vetëm për rritjen e numrit të infektuarve dhe jetëve të humbura nga koronavirusi për Partinë Demokratike është Edi Rama. Opozita akuzon qeverinë se dështojnë në marrjen e masave kundër prapis së virusit. Përveç propagandës, thot Partia Demokratike, kryeministri nuk ndërmori asnjë strategji për të mbrojtur shëndetin e qytetarëve. Qeveria u mor me propagandë, qeveria u mor me tendera korruptive. Një nga veprat e propagandës së Edi Ramës është ishte Universiteti Kristali, i cili sipas Edi Ramës u kthye në spitalin COVID-4 në 2 qershor, por që ishte vetëm pjesë e propagandës dhe një mashtrim për shqiptarët. Sipas Partisë Demokratike, as COVID-3 i spitali kirurgjikal i vendosur në brendësitë të QSU-s nuk është në shërbim të qytetarëve të infektuar. Po e shikoni që nga jashtë nuk ka asnjë investim, por ashtu edhe nga brenda, sepse deri më sot nuk është shtruar apo nuk është marrë kujdes spitalor nga asnjë pacient për COVID-in në këtë spital. Dështim opozita e quan edhe përmbushjen e kërkesave që qytetarët kanë për të bërë testin nëse janë mbartës ose jo të virusit. Sipas PD-s që në krye të herës, qeveria nuk i dëgjoi këshillat e ekspertëve për të rritur numrin e testimeve, por e bëri atë vetëm tani, kur situata është jashtë kontrollit. Një tjetër ditë e rëndë për Kosovën, ndërkohë ku orët e fundit u regjistruan 16 viktima. Vendi ndodhet i përfshirë nga disa masa kufizuese, duke vuajtur njëkohësisht dhe krizën e rëndë ekonomike. Që nga fillimi i pandemisë në muajin mars, Kosova ka deklaruar 300 viktima nga koronavirusi, 16 prej tyre vetëm në 24 orët e fundit. Shërbimi spitalor dhe klinik universitar ka bërë të ditur se është rritur ndjeshëm edhe numri i pacientëve që kanë nevojë të trajtohen në oksigjen, ndërsa numri i përgjithshëm i të infektuarve po i afrohet 10.000. Në këto kushte, qeveria vijon të mbajë në fuqi masat kufizuese që kanë prekur ndjeshëm veprimtarinë e bizneseve, e sikur të mos mjaftonte kjo, miratimi i ligjit për rimëkëmbje ekonomike vijon të zvaritet. Pa këtë ligj nuk mund të zbatohet pakoja e rimëkëmbjes ekonomike prej 385 milion eurosh. Premtimet e radhës nga autoritetet përgjegjëse japin shpresë për javën e ardhshme. Të gjitha këto mund të realizohen besoj në javën e ardhshme. Këto obligimet që i ke në raport me masat, vendimin që ka qenë qeverisë kalume, fillojnë edhe mund të ekzekutohen brenda javës. Të gjitha obligimet fillojnë prej të hënës, edhe unë shpresoj që deri në fund të javës pjesa më e madhe e krejt obligimeve do të përfundojnë një javën e ardhshme. Dhe fillojmë me masat që kanë të bëjnë me pjesën e dytë të rimëkëmbjes ekonomike, që është një proces që nuk do të përfundoj, do të filloj, e do të vazhdoj besoj edhe vitin e ardhshëm. Projekt ligje për rimëkëmbje ekonomike është miratuar nga qeveria e Kosovës më 22 korrik dhe synohet që përmes politikave fiskale dhe monetare të ndihmojnë bizneset, rrjedhimisht edhe ekonomia e përgjithshme e vendit. Por për hyrjen në funksion të këtyre mjeteve, pritet miratimi i projekt ligjit për rimëkëmbje ekonomike, i cili aktualisht gjendet për shqyrtim në Komisionin për Buxhet dhe Financa të Kuvendit të Kosovës. Qeveria greke ka vendosur të zgjerojë masën e saj të mbylljes kufive nga ora 23 deri në orën 6 të mëngjesit në të gjitha pikat e kalimit të saj doganor përfshirë dhe kapshticën në vendin tonë.
Përjashtim do të ketë vetëm një pikë kufitare e programonës, që është një kohësisht dhe vetëm e pikë hyrse për vëndet e BE-s dhe atyre balkanike në Greqi. Autoritetet në vendin fqinj shprejnë shqetësimin për fluksin e lartë të lëvizjeve nga dhe drejt vëndeve të Balkanit, për shtetasit që bëjnë pjesë në kategoritë e qytetarëve të cilve u lejohet lëvizja. Gjatë ditëve të fundit, në doganën e Kakavijës janë instaluar ekipet e qendrës epidemiologjike të spitalit të Janinës si dhe mjek ushtarak në Kakavi për kryerjen e tamponit për çdo udhëtar. Deri më tani, numri të prekurve të evidentuar klinikisht që kanë hyrë në vend nga Shqipëria është më pak se 5 persona, por vlerësohet se situata mund të përkeqësohet. Dy vëllezër janë autorët e vrasjes së taksistit 71 vjeçar në rrugën e Rinasit. Pas arrestimit, policia gjeti dhe sekuestroi armën e krimit dhe makinën që u përdor nga autorët. Gjatë dëshmisë në polici, vëllezërit e pranuan në krimin duke shpjeguar se moshuari u kishte ngacmuar në vazhdimsi gratë e familjes. Arrestohen dy vëllezër të dyshuar si autorët kryesorë të vrasjes së Abdullah Budllos në aksin fushë-prerjes Rinas pas ditën e së hënës. Sajmir Shera, 32 vjeç dhe vllai i tij Arsil Shera, 20 vjeç, sipas policisë kanë qelluar me 7 plumba në drejtim të 71 vjeçarit, i cili punonte si taksist pranë kryqëzimit të Rinasit. Njëri prej vëllezërve ka qelluar budllën, ndërsa tjetri ishte në timonin e makinës, pasi ekzekutimi është bërë tek se automjeti ka qenë në lëvizje. Uniformat blu sekuestruan edhe mjetin që kanë përdorur dy vëllezërit për të kryer krimin. Gjatë marrjes në pyetje nga grupi hetimor, dy vëllezërit Shera kanë pranuar krimin e rënd. Ata kanë deklaruar se kishin pasur një konflikt me viktimën pa kohë më parë, pasi e akuzonin se ky i fundit i kishte ngacmuar nënën dhe motrën. Sipas dy vëllezërve, ata i kishin kërkuar të moshuari të hiqte dorë nga veprimet e pahishme ndaj familjes së tyre, por ai nuk i kishte dëgjuar, çka i ka detyruar të ndërmarrin aktin ekstrem. 32 vjeçari Sajmir Shera është një person me precedent penal të mëparshëm dhe i dënuar më herët. Abdullah Budlla, babai i 4 fëmijëve, u vra më 3 gusht pranë kryqëzimit të Rinasit në fushë-prerjes, në vendin ku ai dilte çdo ditë për të punuar si taksist. Është arrestuar dhe autori i dyshuar i vrasjes së 57 vjeçarit Gëzim Saraçi në Gjirokastër, Mihal Thimi, është kapur teksa ndodhi në makinën e tij në rrugën kombëtare. 33 vjeçari dhe viktima kishin njohje të vjetër familjare me njëri tjetrin dhe në momentin e krimit ata besohet se kanë qenë në gjendje të dehur. Gjatë kthimit nga një drek, ata janë konfliktuar me njëri tjetrin dhe më pas 33 vjeçari ka goditur Saraçin me sende të forta duke i shkaktuar vdekjen. Rindërtimi në fshatin Baldushk të Tiranës përfshin 50 banesa që pritet jenë gati në vjesht. Qeveria synon që edhe ngritja e pallateve të nisë brenda shtatorit. 50 shtëpi janë në proces ndërtimi në Baldushk. Synimi është që në vjesht familjet e prekura nga tërmeti të rikthehen në banesat e tyre të ndërtuara nga e para. Për përmbushjen e këtij objektivi, ministri i Shtetit për Rindërtimin Arben Ametaj kërkon nga firma ndërtuese të shfrytëzohet çdo orë ditës për të ngritur shtëpitë sa më shpejt dhe gjithë infrastrukturën mbështetëse. Të punojmë me 2 apo 3 turne aty ku kompanitë bien dakord për turnin e tretë, në mënyrë që të fusim familjet në shtëpi, për shembull këtu, a kemi mundësi të fusim familjet në shtëpi përpara se të korret dhe misri, pra në krye të 4-5 javë të kemi filluar, të kemi dhënë shtëpitë para. Paralelisht me ndërtimin e shtëpive individuale, programi ndërtimi të pallateve është drejt përfundimit, për të nisur hedhjen e themeleve të para, jo më vonë se fundi shtatorit. Programi ndërtimi të pallateve ka nisur dhe janë dyja provime të rëndësishme. Një për fondin shqiptar të zhvillimit me 16 miliard lek për ndërtimin e pallateve jashtë zonës së bashkisë së Tiranës. Dje, ne kemi aprovuar edhe për bashkinë e Tiranës një shumë prej 14 miliard lekësh për të dyja zonat, edhe për Pesmajin, edhe për kombinatin, edhe në Tiranë do të kemi themele në fund të shtatorit. Me fondin e akorduar për bashkinë Tiranë, shuma e dhënë deri më tani, nga buxheti i shtetit për zbatimin e projekteve të përfunduara për ndërtimin e pallateve në bashkitë e prekura nga goditja sismike, arrin në 300 milion dollar.
Policia e Dibrës arrestoi një person pasi u kap në doganën e Blatës me 370 kg kanabis. Sipas policisë, droga është gjetur në një kamionçin tip Benz, e cila ishte embuluar me logot e një mobilerie. Kamioni drejtohej nga 26 vjeçari Florian Alimani nga fshati Gjoric, por me banim në Durrës. Mjeti kishte si destinacion Maqedoninë e Veriut. I arrestuari e kishte përshtatur hapësirën e kamionçinës, ku kishte fshehur dhe kanabisin e ndarë në disa pjesë. Një fasoneri është shkrumbuar nga një zjarr i fuqishëm pas ditën e kësaj të enteje në Skrapar. Punonjësit që kanë qenë brenda kanë kaluar momente paniku. Ata kanë arritur megjithatë të dalin jashtë duke mos u lënduar asnjë prej tyre. Topamjet të siguruara nga Vizion Plus tregojnë zjarrin e madh që mbuloi të gjithë ndërtesën në një kohë të shkurtër. Godina ndodhet në një zonë të banuar, çka ka sjellë dhe panik tek banorët e tjerë. Zërfiksit kanë shkuar në vendin e ngjarjes ku janë përpjekur për të shuar flakët. Akoma nuk dihen shkaqet e rënjes së këtij zjarri në fasoneri, por dyshohet se shkak mund të jetë bërë një shkëndijë elektrike. Numri i viktimave në Beirut ka arritur në 137, ndërsa të plagosurit janë mbi 5000. Nga vendi i shpërthimit të tronditës, gazetari libanez Ahmad Laila raporton ekskluzivisht për Vizion Plus pasojat e tragjedisë, betejën për të shpëtuar jetë, rënimin e qytetit dhe hetimet që po bëhen për shkaqet e ngjarjes. Trajneri gjerman Thomas Bërdaric pritet të jetë drejtues i ri i Vllaznisë. Shkodranët kanë shtuar kontaktet me teknikun e duket se janë shumë shpejt pranë marrëveshjes. Pas sezonit të dështuar që Vllaznia la pas, drejtuesit kanë filluar që tani punën për të ndërtuar një ekip të ri për sezonin e ardhshëm. Ndryshime këto që do të fillojnë që nga Pankina, ku Thomas Bërdaric është emri më i përfolur e me shumë gjasa do të jetë trajneri i ri i Vllaznisë. Edhe pse ish futbollisti gjerman nuk është prezantuar ende nga Kuqe Blut, burime pranë klubit tregojnë se gjithçka po shkon drejt firmës me të, pasi ai ka zbarkuar në vendin ton për të finalizuar marrëveshjen. Bërdaric është kontaktuar më parë nga drejtuesit Shkodran, pas sugjerimit dhe të drejtorit të ri sportiv Matko Djarmati. Pas negociatave të vazhdueshme është vendosur që ish trajneri i Shkëndijës së Tetovës të udhëtonte sa më parë drejt Shkodrës për të finalizuar këtë marrëveshje. Një foto që po qarkullon së fundmi në rrjetet sociale dhe i mëshon dhe më shumë faktit për vendosjen e trajnerit të ri në krye të pankinës shkodrane, është një darkë mes Bërdaric dhe donatorit Alban Xhaferi, ku mendohet se janë diskutuar në parim çështjet bazë të klubit. Tekniku i ri pritet të njihet të premten me të gjitha terrenet stërvitore dhe ambientet që do të ketë në dispozicion tek Vllaznia, para se palët të ulen në tavolinë për të hedhur firmën në kontratë që do t'i lidh fillimisht për sezonin e ardhshëm. Sezonin që lan pas, Vllaznia rrezikoi qëndrimin në kategorinë superiore, por ja doli të fitojë përballë Beslidhjes së Lezhës në finalen e play-outit. Këtu kemi përfunduar dhe me lajmet qendrore. Faleminderit dhe mirë takofshim.